Unë e kuptoj që ju jini të jini të interesuar si do vazhdojnë. Vetëm fillimi është. Ju garantoj se kjo çfarë? Përfundimi, ky është fillimi, përfundimi, grevuria. Përfundimi do jetë fitoria. Djegja e parlamentit. Përfundimi jo, përfundimi jo, nuk ka thënë njëri për djegjen e parlamentit. Po akti turpshëm ishte fikja e dritave. Shiko çfar shtu thush, qëfar ordinerës janë këta. Mos ta prish go. Prit, alo, asgjë s'ta përjashton, do të ne nga parlamentu. Ata mendojnë se na përjashtojnë, por në fakt ne, sot jemi në të vërtet, jemi parlamentarët e vërtet të kombi. Si do vazhdojnë instancën e radhës, do të brishani, 26 përjashtu.